e hëna për gjakë rrugët e vëndit. Tre aksident automobilistike lën pas tre të vdekur. Në fushprez në rrugën nacionale vor fushkruj, automjeti me drejtuat shtetasin AL ka aksidentuar një këmsor rrëth 60 vjeqë. Si pasoj dëmtimeve të mara, këmsori ka ndëruar jetë, drejtuesi automjeti të shëqeruar në komisariat por në më pak se një orë nga kjo aksident në hyre të fshatit oblik, është regjistruar një tjetër aksident rrugor, ku janë përfqirë dy motocikleta. Njëri nga drejtuesit e motocikletave ka gjetur vdekin e minje hershme, ndërsa drejtuesit tjetër, shteta si GH 57 vjeq, banues në lagjën 10 koriku në Shkoder, është dërguar me urgjens në spitalin rajonal në gjendit të rënd. Ndërko në juk të vëndit në fshatin vrion, në rrugën nacionale Fini Sarand, një atomjet tip Mercedes-Benz ka goditur aksidentalisht këmsorin 75 vjeqar me inicialet e emrit KK, i cili si pasoj ka ndëruar jetë në vënd. Policia ka shëqyruar me njëherë drejtuesin e mjetit shtetasin IQ, 23 vjeqë banuës në Sarand. Në muajnë të torë 2019, numri të vdekurve nga aksidentet rrugore është 25 persona nga 16 persona të vdekur në të torë të një viti më parë.